Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit. Për shëndetit të dashur shikues dhe të gjuhës të nderuar të radio televizionit online, Drita e Kuranit. Falëndërimet dhe lavdrimetoria dedikojmë Allahut të madhruar, ati i cili është një dhe vetëm, as ka lindur kënd, as nuk është lindur prej kujt, dhe as kush në gjithësi nuk është i barabart me Allahun. I lartë është ai dhe e lartë është lartë madhëria e tij. Pa që bekime dhe më shira Allahut qoftë mbi profetin Muhammed, mbi familjen e ti të pastrë, mbi shokët e ti të zjedhur, dhe mbi të gjithë pasuesit e rrugës e ti deri ditën e fundit. Pa që bekime dhe më shira Allahut qoftë mbi të gjithë të dërguarit e ti që qoftë i lavdëruar. Shikuas dhe dëgjuas të ndëruar edhe sot ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit, përshëndetjen e paqes, selamu aleikum, wa rahmetullahi wa berekatuhu, pa që begatia dhe më shira Allahut qoftë mbi ju. Edhe sot si fokus kryesor kam temën rreth prindërimit, por më shumë tek nëna, pasi Kurani jep përparësia saj. Tema e ditës së sotme është titulluar Kurani dhe përparësia e nënës. Duke miratuar të drejtat e padiskutueshme të prindërve, të cilat duhet të kompensohen nga fëmijët, shumë ajetet e Kuranit vazhdojnë të përmendin punët e vështira dhe serioze të kryera nga nënat. Në surën Lukman, ajeti 14, Allahu i madhëruar thot, Bismillahirrahmanirrahim. Ne kemi urdhëruar njeriu që t'i nderoj prindërit e vetë. Nëna e ka mbartur atë, duke dëruar mundim pas mundimi, e ndarja e ti nga gjirë është brenda 2 vitesh. Ne e tham ati, bëhu falëndëruës ndaj meje dhe prindërve të tu, tek unë do të ktheheni të gjithë. Ky ajet ka theksuar dhe ka trajtuar thellësisht të drejtat e nënës, që dihet se janë më të shumta dhe më të larta se ato të babait. Ajeti i parë na urdhëron lidhur me prindrit tan, por në të gjitha fjalët e tjera na kujtojnë të drejtat e nënës dhe mundimet e saj të vështira të shtatzanisë, ushqyerjes me gji dhe edukimit e rritjes së fëmijëve. Ajeti ka për qëllim të zbuloj urtësinë se pse prindërit, e veçanërisht nëna, duan vlerësuar shumë. Pastaj, si një formulim i paimitueshëm dhe i mrekullueshëm i Kuranit Kerim, dhe shprehja, me falendroni mua dhe prindrit tuaj. Pra është pjesa e ajetit 14 të surës Lukman. Allahu na urdhëron ta falenderojmë së pari atë dhe pastaj më njëherë na urdhëron t'i falenderojmë prindrit tan. E bukura që ndron se të përdorë vetëm një folje, falenderim për të dy, edhe për Allahun, edhe për prindrit. Kjo tregon se falëndërimet e dhëna për Allahun nuk janë të ndara nga ato për prindrit. Si edhe, ajo zbulon të drejtat e mëdha të prindrëve në sytë e Kuranit Kerim. Kushti i vetëm që përdor Kurani për të mos i dëgjuar dhe për të mos ju bindur atyre, është kur prindrit i nxisin fëmijët e tyre të shoqërojnë shok Zotit. Allahu i madhëruar thot në Kuran, ne i kemi urdhëruar njeriun që të sillet mirë me prindrit e vetë, dhe nëse ata të nxisin ty që të më shoqërosh mua në adhurim atë për të cilin ti nuk ke asnjë njohuri, atëherë mos i dëgjo dhe mos ju bind atyre. Është ajeti 8 i surës Ankebut. Me një ndryshim të vogël në ajetin vijues, më lart u tha: nëse ata ju nxisin që të shoqëroni Allahut shok, atëherë mos e dëgjoni dhe mos ju bindeni atyre. Ndërsa në këtë ajet thuhet, nëse ata urvaten që të më shoqërosh mua në adhurim diçka për të cilën ti nuk ke dijeni, mos i dëgjo, por sillo mirë me ata në këtë jetë dhe ndiq rrugën e atij që drejtohet tek unë me devotshmëri. Pastaj tek unë do të ktheheni dhe unë do t'ju lajmëroj për atë që keni bërë, thot Allahu në surën Lukman në ajetin 15. Ata prindër, të cilët jo vetëm që sugjerojnë, por edhe nxisin dhe u bëjnë thirrje fëmijëve të tyre që t'i shoqërojnë Allahut shok, në mënyrë të natyrshme këmbgulin e qëndrimin e tyre politeist. Megjithatë, Kurani sërish na urdhëron të jemi të mirë dhe të sjellshëm me ta në këtë botë, por të mos i ndjekim ata në thirrjen e tyre politeiste. Në një tjetër ajet, Allahu i madhruar thot, njeriu ne kemi porositur të jetë i sjellshëm ndaj prindërve të vet. Nëna e mbart atë me mund dhe me mundë lind. Ai mbart dhe ushqehet me gji,
për 30 muaj. Sura Ahkaf, ajeti 15. Ky ajet, shikues dhe dëgjues të nderuar, përmend vuajti që shkaktohen nga sjellja në jetën e një fëmije, pra dhimbjet e lindjes dhe të shtatzanisë për nënat tona, për të na kujtuar se të drejtat e nënës janë më të shumta dhe më të mëdha se ato të babait. Kështu, ne duhet të vlerësojmë ekzistencën e saj dhe të mos harrojmë të drejtat e saj. Allahu na bëf prej falëndëruesve, pikës e parë falëndërues të Allahut dhe më pas falëndërues të prindërve tan. Duke në shoqërinë e programeve të tjera të radio televizionit online Drita e Kuranit, unë kam mbyllur temën edhe për ditën e sotme duke parë nga Kurani i Kerim, pra Kurani dhe përparësia e nënës, të cilën është një temë e cila na bën të mendojmë thellë për ekzistencën e nënave dhe të baballarëve tonë. Kështu që ju përshëndes me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, begatia dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju.